e sot dhe e them me shumë emocion që është privilegj që ju kemi në studio. Një duar trobitje si që meriton një nder i kombit si Roberto Radoja. Profesor, mirë se erdhe në radhë të parë. Mirë se ju gjeta një. Faleminderit që na ndihmove që ta nisim ndryshe emisionin sot. Edhe me tinguj tuaj. Është kënaqësi që ju kemi në studio. Po përpara se të reagohemi dhe ta nisim intervistën e gjatë dhe me detaje. T'ju ngacmoj pak lidhur me disa gjëra që ju keni thënë për muzikën, për këngët. Dikur në një intervistë tuaj keni thënë që është çdo këngë është ka shijen e kohës së vet. Po, ka është produkt i kohës. Produkt i kohës. Ka për ju një këngë që ka një shije të veçantë, të një kohe të veçantë? Kohës time. Kohës tuaj, padyshim. Kohës tuaj. Po, patjetër. Cila është ajo? E doni titullin apo doni tingujt? Të dyja bashkë. Po besoj po të luani, kam përshtypjen publiku duhet ta kuptoj. Do ta din të gjithë. Shkodrane që jam, them dy herë faleminderit për Luleborën. Po çfarë ju kujton Luleborën? E, autori i kësaj ka qenë mësuesi im i parë i muzikës, Simon Gjoni, të cilën në vitin 49 është kompozuar kjo këngë. Dhe paktën gjithë shqiptarë din. Por është përkthy edhe në gjuhë të tjera. Rusisht, kinezëshe, italishtë, këtë, se i cili si mas vendit ku jetojnë, se në hapë shumë të shi. Po, me gjitha të është kanë që nuk harohet. Nuk harohet. Dhe me që jemi të haresa e këngve. Sërish në një intervjist ju thoni që nuk e ka fajnë muzika që harohet një këngë, por e ka fajnë do njerë poezia që nuk thot asgjë. Ka ndo një këngë që ju kam betur në kujtes, po që përshka këtë poezisë fort, fjalve të saj? Është një këngë e Fejim Ibrahimit. Një poezi e një poeti që gjithmonë ka qenë i frymëzuar kur ka shkruajtur poezi. Gjok Beci. Çfarë thot poezia? Çfarë thot poezia nëse mbani mend pak? Ku ka si ti, më Shqipëria ime. E din të gjithë sa është moja. Një nër ato, miqë të mi, ose më mirë me thanë, miku i tyne, ka qenë një kompozitor që quhet Pjetër Gaci. Dhe ai ka bërë një këngë të pavdekshme që quhet Për ty atë dhe. Thank you.
Do doja shumë të vazhdonim intervistën në magjinë e tingujve tuaj, po mendoj që meritoni të rehatoheni, dhe kështu që ndërkohë që profesori rehatohet në divanin e studios, ne do ndjekim klipin që kemi përgatitur për ju. Natyrisht është klip modest nëse krahasohet me vitet e karrierës tuaj të jashtëzakonshme. E shohim bashkë. Robert Radoja, djali me piano, me firza monik, me flaut që tërë jetën ja kushtoi muzikës. Nuk ka asnjë ditë që Roberti nuk dëgjon muzikë të mirë, klasike, jazz, i pëlqejnë shumë, por edhe muzikat filmike. Emblema e pallatit të pionerëve, legjenda e zbulimeve të talenteve të reja. Kam gjetë dy emra që nuk mund të harroj. Yll Kamujën edhe Dorian Ninin. Ishte gjaja më e bukur që me punu me fëmijët. Në realizoj se ca gjana tjera që ishin me të vërtet me tjepni në satisfakcion e knasi shumë të malë. Buzë gazë e zemët lirë. Soliste Zana Qela. Si lule malin e jemi dhe. Fjarën zbulim që më atribojnë nga njerë është pak e tepërt, se nuk është merit me zbulu. Është merit me gjyku, me nimu, me përkrah, me inkuraju. Kur futeshe për të punuar në salën e profesor Robert Radoja, nuk pipotin të asgjë. Disiplina në punë ishte numër një. Kam dashurit pa fund për profesor Bertin, e kam dashur aq shumë, në më thënë se edhe kur u bëra për në licea artistik, nuk kam dashur pik nga Pallati Pionere. Besoj kam qënë e fundit që kam iku. Roberti është orkestrues në rreth 20 festivale fund viti dhe festivale për fëmijë. Kompozimi i tij i parë në muzikë filmike daton në vitin 70 në filmin Guximtarët. Himni më i bukur për të mbetet kënga Për ty a dhe. Duhet një emision 24 orë që të flasësh për Robert Radoja dhe muzikën e tij. Fjalët janë të pakta për ty i dashur Robert, por me dorën në zemër të themi se të duam shumë. Profesor, 24 orë nuk i kemi në dispozicion, por ju premtoj që kohën e këti emisioni sot e keni me pash, për ju. Edhe duat ju falenderoj shumë, jo thjesht kështu si një klishe, por t'ju falenderoj shumë që u bët pjesë edhe pranuat ftesën tonë, që t'jeni sot nëse luan topi. Jeni nder i kombit, jeni një artisti jashtëzakonshëm që besoj bën krenar çdo shqiptar kudo që ndodhet. Nuk kam fjalë shumë për të thënë, sepse është e pamundur t'ju përshkruaj. Por duat t'i përmend edhe për publikun, mbas edhe për të rinjt, kompozitor, pianist, aranzhues muzikor, gjithmonë me fjalën e ëmbël për të gjithë. Faleminderit shumë që jeni sot këtu. Ju, profesor, keni lindur në Bolonjë, apo jo? Keni lindur në Bolonjë. Po. Dhe më pas fëmijërinë e kaluat në Shkodër. Si është kjo histori? Jo, tamam në Shkodër, po pak afër Shkodrës. Shënoi kjo, domethënë fakti që lindët jashtë Shqipërisë, e shënoi mendoni jetën tuaj, duke qenë se flasim për vitet vështira, vitet e diktaturës? Atëherë, nuk kishte maternitet atë. Ishte maternitet aty ku është shtëpia e gjethëve. Ajo ka qenë maternitet privat, sa për... Po, me që baba im ishte në gjendje që të bante. Kishte studiu edhe ai në Itali, e njifte mirë rajon, edhe kishte edhe ai miqtë vetë. Kështu që kjo ishte një rastësi, që nuk do me thanë shumë. Një rastësi. Diku do lindësh. Diku do lindësh.
Se po shohim një foto tuajën. A, kjo është aty. Te në Rrenc. Po. Kjo është në Rrenc. Në një tan me rush dhe me një gardh me kallama. Po, po të bën përshtypje jeni veshur shumë bukur dhe me atë kapele në kokë. Kur ka nisur mendoni dashuria për muzikën? Ma shumë kanë niku njohjet. Njohjet. Ndër njerëzit e parë që kam njohë, ka qenë një mësuese që kam mësu piano. Ida. Që në 23-shin. Një grua e mrekullueshme, që Ida Melgushi. Edhe mi keshë e familjes, në gjithë fotografitë e familjes. Pastaj e jaj që frimzon të ma shumë, ishte një kompozitori math, shkëtëran, Prenke Akova, Neri Kombit, i cili, kur vinin nga Shkodra, për të kalu një mazdreka, për të kalu një darë, këtë, në atë vendin e qetë, e të bukur, që kishte nërtu i matë, vinte edhe me një fizarmonik, edhe me një shok të vetin, që i thonë të noci i dajës, po si shte noci i dajës, po ishte noci shlako violinistë. Edhe pashën musika, edhe mu nuk më zinë të gjume, me të thonë dërejtë. Mirë për kur hanin, pilin, kësu kur iknin, i lëshin instrumentat dhe të se do vishin prep një javë ma bostë. Ato i fillova të nga që mojë fizarmonikën e Prekja Kovës. E kështu, diçka bona. Që më nga që mojë, që më ngrishi për të marrë me këte. Po këtë foto e mbani mend? Ajo është motra ime. Ajo zonja është nana ime, dhe i tjetër jam unë. Besoj, kuriozitet është, në moshën tuaj, qëfar ndjesi e keni kur shihni nënën? Kur shëf jonë, po gjithdo kush, kur shëf nënën, shëf botën. Gjithësia është nana. Qëfar kujtoni diçka prej saj? Se për babajnë folët, pak për muzikën, për që dëgjonte, shokët e ti. Babaj ka një karrierë tjetër, se aj ka qenë agronom. Ka studiu në Itali, në nëse tjere gjënë. Nana ka qenë një grua që punon të shumë, ka punu edhe në kopshtën, po ka punu edhe në kooperativë. Dhe i pëlqente muzika, pavarësi se nuk kënon të bukur, po shion të bukur. Do shta, nikimet e saja kanë qenë ato që më kanë drejtu, se gjithë tjertë janë sportista në familjen time, qofë vlajë, qofë motra, qofë kunati, qofë nipat e mesat e tamë, gjithë me sport janë marë. Vetëm unë jam marrë me këte profesion. Dhe me ndoni që ka ndikuar nëna për këta? Besoj që edhe babaj. Edhe babaj ishte... Na kishim një gramofon mekanikë, se s'ka pasat e me korrent. Edhe disë që... Po të gjitha ishin operistike. Opera? Ishin opera, arje operës, edhe pjesë orkestrale, kësë për nga ato matë një oftonat. Edhe me ata jam rritë. Më pas shpërnguleni në Tiran, mos ga bojmë keni qënë adoleshent, apo jo? Kush? Kur erdët në Tiran, kur u shpëngullët në Tiran, ishit adoleshent? Një kjo, unë fitova një konkurs dhe për një lice artistikë. Mirë, po me qenë se isha një mosh pak malë, nuk mund të isha për piano. Sepse kishte një regullë atërë që ato që hynin për instrument do hynin 6 vjeqë. Unë isha 11. Që që më futen për një instrument frymet. Flaut? Jo, korna. Ishin gati duke mos më pranu. Por një burin, muzikant shumë i mirë, Osman Banushi, tha prit pak më kontrolloj dhamë, kontrolloj bustot,
I've done me un lice artistik per korno, thot. Unë se dija që është korno. Po I thash, mjafton të hyj janë shkoll. Mjafton të hynit në lice. Edhe bana një vit me ate. Pastaj në rova prap nuk më pranune. Edhe me një profesor të jashtë zakonë, se me një ri Siprin, që quhet profesor Ramadan Sokoli, studiova dy vjet për flautë. Mm-hmm. Pastaj nolli një nërhyrje që më shifshin gjithmonë që I bia pianos, se kisha ba diçka, po kisha dhe edhe dikur më pranone për pianos. E më desh me ba nga dy vjet, gjithdo semester një vit, programin e një vitit, për me kap moshen. Ja rrita. Ja rritut. Por kishit ndërkaq edhe një dëshirë, edhe për cilën u përpoqët shumë, për të studiuar në Moskë, apo jo? Për të studiu? Në Moskë. E, si kjo, është një kapitull që s'kam qef të hapi. S'ka janë arsyt të tjera. Është, ka mbetur peng të kju? Pa, sigurisht. Sigurisht. Por, nuk më ka ngellë peng që në vitin 2017, e keni e nja kom që dhe foton, kam prek pianon e Tchaikovskit. Me qenë se isha I vetëmi shqiptar që shkoja në atë muzej, më lejune me prek gjithë gja. E pata fatin që ashtë të filmume. E kjo... Shfar në djesi e ju dha? Plotëson një dëshirë. Ju plotësoj një dëshirë? Ju ktheu pas në kopë, çfarë ndjesie e ju dha? E njësi, nuk mujta me që deri në fund. Se me mundën emocionet e lash për gjysë. Ate që po loja. Ju keni jetuar 15 vjetë në Palatin e Pionerit, apo jo? Deri në 1961. Ka qënë një kohë e bukur? Koha ma bukur e jetës time. Unë do kisha qenë, për piano kam maru, do ishe një pianist, nuk e di, mira, I besa, nuk ka rëndësi, por me që I aty më desh me ndru profesionin, se problemi ishte atërë që ishte shumë e vështirë me ndajnë Tiranë, kur marrë e shkollën, se unë kisha ardhë nga Shkodra. Po. Kështu që me shumë përpjekje, me shumë njohje, me shumë nërhyrje, e... U vendosa në palatin e pionerve. Pra, jetonit aty? Una? Jetonit aty? Aty jetoja, s'kisha shpi, pësë. Isha bile kemë punu dhe pa, si I thoshin atëherë, pa shaportizim, pësë. Po, ma ne ju regullu në gjanët. E, ajo që ka regullu gjanët e mija që qëndërimit në Tiran, ka qenë, atëherë u bajshin disa koncertet e majet që ushin. Si mas modelit italian Maggio e Fiorentino që e kanë ata. Edhe për herë të parë kam pas fatin me një kor që atëherë kishim ide pak të mlajane po një 360 kalamaj që kënonin edhe me të paharorin mentor Gjemalje Me knu po këte kangë që I rrash piano për ty e dhe. Dhe e ka prezentu për herë të parë. Një zamë I që nuk vjen më. Pysim pak për disa sot që janë artistë të mëdhenjë. Edhe që kanë qënë nëzënësi tuaj. Kanë qënë nëzënësi tuaj. Mundet baset në thoni... Mundet edhe në një, pa mundet. Të në thoni ndo një fjali për se cilin për e tyra. Per? Të në thonin do një fjali për se cilin për e tyre. Për shumbo, Inva Mula. Inva Mula ka qenë një vajzë që kishte dy kanëtarë të mrekullushëm për indet e saja. Edhe një dit, Nina ishte ruse, e cila nuk pranoj të prishte familjen, 62-in, e të ikte në shpine vetë. Aja ka linë në të vend ku ka linë Tchaikovski. I Zevës, që qëhet.
në një republikë që asë ja din kërkush emrin. Vjen me një vajzë vogël, e më thotë, Robert, thotë, a mund të provosh vajzën time, se më duket se ka za. Sigurisht ju befesova, se unë e njështë se kushes një në mullë. E thash po, o zoni, thash po, ju e dini ma mirë se unë. Jo, kam dëshirë të provoni. Që në të qastë, jinë vaj hëni rrugës së kangës, dhe u ba diva që njëpet në gjithë botën. E kuptuat që në të qastë që kishte talent? Ishte, që kjo, gjithan qastë nuk kuptohen, po verifikohen. Pastaj e curia ka të baj shumë, se mund të hiesh, ka pas mi ma fenomenal se sa jinë vaj mula, po se janë ba këngëtarë, se kanë pas interesa tjera, kurse ajo kishte lind për artiste. Pra, kujtimi i parë... Kishte edhe edukatën familjare, të kuptohemi. Ka pas shumë rolë, ja punë. Ashtë edhe, për shembull, mësuesi i klasë 4 fillore që e bëja në Shkodër, në orën e mësimit muzikës, ishte i jati i Inves, Avni Mula. Qa ishte mësus në një fshatë Shkodrës. Dhe pastaj e sëllën në Shkodrë, ma ne aty e more në ushtarë, që kojnë në ansambër të ushtrisë, edhe... T'ju them një emër tjetër. Urnoni? T'ju them një emër tjetër. Zana Qela. Zana Qela është një e cili kalin në Shkodrë. Ashtë rritë në Shkodrë, ka marrë pjesë në aktivitetet e Shkodrës. Shumë të bukra, e shumë cilësore. Dhe kur karë në Tiran, ka qenë klasë 6. E mësusja muzikë se shkollës një maj, Masel, Masoli, aty e një gjaj, kështë një zonë, të veçantë. Sot, kur një gjënë këngëtarë, që kanë ba dhe emën, e nuk i merë veshtë asë një fjallë, një gjaj e një zonë atyren, që ishte fëmi, në klasë 6, edhe keni mundësi t'ja shkruni edhe tekstin, ka që qartë ishte. Ishte një gjahë veçantë, Zana. Ardit Gjebrea. Ardit Gjebrea ka qenë një djalë të cilën unë kam njoftë në përmjet prindve, që ka pas mësuse muzike në anën e vetë, të ish shkolla 20 vjetori, nuk e di si e ka emrin të shtim. Dhe kishte ba një kangë, dhe atëherë ishin ata festivalet e përvishme. Fylli Bariut, edhe vjene ama, më thotë, ka ba një kangë, thotë, në një copë letër të shkrume. Jo shumë cakë, po... E po, shte interesante. Arditi ishte jashtë dhe shëf nga dhe, po i thashë, hajde, këtoje. E këtoje, kishte zatë bukur. Po, një fotografi ke Ardit Gjebrin, që i kënon me një vajzë tjetër, që kërkushë si a përmenë e emrin, se si nuk u ba këngëtare. Në që rrugë tjetër, që quat Afërdita Danaj, nuk e një për kërkushë. Për herë të parë, kanë dalë me Arditin, kanë knote dë bashkë, Afërdita dhe Arditi. Vetëm se ta kanë pas një fatë, që kanë qenë fëmi 8 vjeqë, 9 vjeqë, kanë qenë disiplinum nga dirigenti, sidomos nga i paharrushmi Ferdinand Deda, dhe janë shoqëruar me orkestrën simfonike. Ka shumë emra, është, besoj, lista i gjatë shumë e atyre qindra mira nxënës që i keni kaluar. Jo, mira, jo, po ta mirë, ja, mira, vetëm se, unë jam në këte moshë që jam shumë i knaqër nga mirë njohja. Nga mirë njohja. Po ju keni di këtë veçantë... Kam 126 artistë që janë shpërndarë në përbot, që asë njani nuk harron me muru ditë linjen, vitin e ri, në është ta edhe gjatë. Ju telefonojnë? Pa tjetë. Sa e bukur kja? Po, ju keni ndo një të veçan, do të veçonit, dikë për e tyre, sot shumë për e tyre janë bërë të famshë, po dikë që e keni më për zemër, për shëmbull... Ashtë Ermolela Jahu. Sa dojtë të ushtë e imrinë? Sot për sot është më... Kantarja, janë edhe dy ruse, Ana Trebenko edhe Aida Garifolina, që
në ndërzarët e femrave, që janë në fambotore. Po, ndërta është edhe Ermonela. Ermonela Jau. Dua të ndalemi pak edhe të kjeta juaj personale. Por, për parë se ta bëjmë këtë, do bëjmë një shkputje shumë të shkurtër, publicitare dhe rikëthejmë së rishë. Ti ka qenë për mua shëmbullin më i mirë në jetën time, i artisti që nuk është lodhur kur së besuri në vlerat e veta dhe nuk ka humbur kur optimismin për të hecur për para në jetë. Unë betem krenar të jem djali Robert Radojes. Jemi rikëthyër, vazhdojmë të jemi në studio me profesor Robert Radoja në një intervist që besoj do të ngellet gjatë në kujtime dhe falimderit edhe njerë që ishit sot me ne. Ne folëm shumë për pjesën artistike, për para se të kalëm të këpjesa personale. Shumë njerës thonë, a i është shumë modest, është shumë i thjesht, edhe pse është një ikon, edhe pse ka vlerat i është zakonshme. Një gjërë, që rëndë si i ka bëmbe bajtë një krenari që nuk takon? Një krenari që nuk? Që nuk të takon. Ka vlerë? Jo. Nuk ju takon, mendoni? Për një... Më varat se si e kuptoj unë. Okej. Më është ma mirë. Ri me botën time, kujtoj botën time, si që ju thash, janë 126 artistë shqiptarë, që përndarën gjithë botën, që nuk më harrojnë. Dhe kjo për ju mjafton? Sigurisht mjafton. Do të veqoja vetëm një gjë. Që të gjithë dhe njëpni, dhe unë e kam pas shumë miqësi, Roland Trebicka. Ka një vajzë pianisten që ka studiu në Paris, ashtë mësusë një njërë konservatorët e Parisit, Manjola Trebicka, jashtë zakonisht pianista e mirë. Ashtë një nërë ato që nuk harron kur me moru. Një javë të marë ose një mujë të marë. Po, veqaj një, se janë shumë. Se janë shumë. Pra ju ndjeni i vlerësuar, ndjeni mirë? Jo, jam i mushur me mirë njohje. Me mjafton kja. Se është nevoja që të... Po si prind, si është Robert Radoja? Ju keni dy djemë, Trimin edhe Gjergjen. Shiko të si. Problemi i familjes time është pak e nërlikum. Kur nana e fëmijëve të mi dhe gruaja ime e la njënin djalë 18 vjeqë, e djalin tjetër 11 vjeç. Atëherë, u përpoqa, po, si duket, nuk kam ditë me bërë rolin e nanës. Dhe aty ne ka mungu gjithë kohën. Dhe është një mungesë shumë e madhe të fëmijë, mungesa e prindit e nanës, shumë e madhe. E cila nuk zëvëndësot. Nuk zëvëndësot kur, pa dyshim. Nuk e baja do të, nuk kam ditë me ba. Jam përpjekë, sigurisht. Po juve ju ka munguar? Una? Po juve ju ka munguar? Mu? Ka 26 vjetë që më mungon. Sigurisht. Aty në ma tepër. Ata kanë konceptin që do me thanë familje, se familja pa nanë është një gjahë zgjidhër, si cilin pun të vetë. I keni vendosur emra shumë të veçantë, djembe, Trimi edhe Gjergji. Po? Kanë emra shumë të veçantë, them. Kush? Djemët, djemët tuaj. Po. E keni vendosur ju? Gjergji dhe Trimi. Trim ka pas 4 emra në Tiranë Trim. Pra ne
I katërti është trimi. Është trim radoja. Da. Trim gjata, trim ohri, se këtu nuk i di... Katër kanë qenë që qarkullonë. Në mu duke emre i veçantë, atë atë e jabu. Ja vendosët bashkarisht, ju me... Pa, sigurisht, sigurisht. Faktikisht për... Dëshronim vajzë. Po... Të dytën. Nuk është në dorën tonë. Nuk ishte në dorën tonë, se thash gabim. Dhe vajzës ja kishim parashiku emrin. Si do ishte emri vajzës? Bora. Bora. Pa, nuk është në dorë tjetër kuja. Ju kam betur peng? Me thanë drejtën, po. Këtë ndjesi pata, kur e thanë? Me gjitha te, jam i knaqër me dy fëmijët e mi. Sa shqetësohen për ju ata? Gjerëti është në... Një qytet në verit Gjermanis, që quat Lübeck. Atje ka marru shkollën për piano, ka marru shkollën për dirigjim, drejton një festival që është në festival e veriut Gjermanis, ma e rëndësishmi, që quat festivali Tecklenburgut. Tecklenburgu është afer Bremenit, afer Hollandës. Ato... Edhe ka punon në operën e... Nuk e di, punon diku. A jeni shok me ta? Po, sidomos me Gjergjin. Po vetëm se ka një gja. Nuk duhet të tham. Po, edhe duhet të tham. Mungesa e nanës e përmana pak më përpara. Më vjenë shumë keqë për ato dy fëmijë e mi, që nuk e gëzuan jetën familjare. U rritën vetëm. Po, shu ka qenë fati jonë. Shohim pak në monitor se kemi një surprizë për. Dashur babi, të përshëndes me shumë mal nga larkë. Unë jam shumë i lumtur që ti jeton gjithmonë për muzikën dhe vazhdon të bësh të lumtur të gjithë njerëzit që të rrethojnë. Ti ke qenë për mua shembulli më i mirë në jetën time i artistit që nuk është lodhur kurrë së besuri në vlerat e veta dhe nuk ka humbur kurrë optimizmin për të ecur përpara në jetë. Unë mbetem krenar të jem djali i Robert Radojes. Të përqafoj fort. Ashtë knatësi kur të vlerëson shëqëria. Po kur të vlerëson fëmija jotë, ashtë një knatësi e pa fundë me. Në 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 regu, në më s'keni varak. Jo, po mendoja, janë lotë mali këto tuajat? Ja, emocionje. Emocionje. Të një gjash nga... Aja është artistë shumë i njoftu në atje në vendin e vetë. Mendojni që drejton një trup, nështë a e keni foto një. Një trup prej... 100 sa vetash. Edhe që ato merën me një loj tjetër muzikët, që është e kohës sot. Ato muzikare që jenë, ose music hall që i thonë. Dhe janë vepra vërtet shumë të bukra. Shumë të bukra. Fati i ti është i bukur. E dëgjuam të madhim, po them që ta shohim se çfarë të thotë edhe trimi, edhe i vogli. Shumë njerëz e njohin babin për kompozitor, për muzikant, për pedagog, kryesisht gjëra që kanë lidhje me muzikën. Po unë desha të tregoja një aspekt
të dinë që jo shumë njerëz dinë që babi është edhe një kuzhinier, shumë një dhe që bën gjëra shumë të mira për të ngrënë. Unë kur mua pëlqej shumë zakonisht dhe vetëm kur ndodh që harron dhe hedh një 3 herë krip, 4 herë piper dhe ato gjërat e mira që bën të pangrënshme, domethënë. Dhe disa toja dhe diçka tjetër, këto janë tjetos. Kam jetuar kohë gjatë me babin dhe vazhdoj të jetoj me të dhe mendoj se është një nga, nëse kam gjërat me vlerë që kam mësuar në jetë që përkasin si në karakterin apo në bindje apo në vlera, mendoj se absolutisht çdo gjë të mirë që kam si njeri e kam marrë nga babi dhe ka qenë një shembull për mua, një shembull fantastik për në këtë drejtim. Nuk kam dëgjuar ndonjëherë ndonjë fëmijë që të ketë folë keq për prindrit. Po këto emocionojnë shumë, se i ka mungu ajo që ju thash. Që ti bëjmë jetë kështu është. Në tregoni pak për nënën e tyre, dashurinë tuaj të jetës. Si jeni njohur? Aja ka qenë, unë kam njoftë kur ka qenë në kornë Palat Pionerve. Po pas taj shkoj të gjuhët e huja, maroj për gjuhët e huja, u bëmë suse gjuhës frenge. Refuzoj bursën për të shku, për të studiur në Paris, vetëm për familjen e saj. Për familjen, pra për ju dhe djemë. Pa, unë atëherë vetëm unë dhe. E, me shumë kontradikta familjare, me gjithate, lini dy fëmijë të mrekullueshëm. Thonë që ka qenë një nga gratë më të bukura në kryeqytet, në Tiranë. Për mu po. Tjertët, me din tjertët. Për ju ka qenë më e bukura? Pa normal. Ka qenë edhe këngëtare e mirë. Për shembu, ka marrë pjesë në disa festivale në radio. Me në grupë, kështu, si ishin si shoqërus. Ka marrë pjesë edhe në tre filma si aktore. Ka që është jeta. Kushe di që, o të kishte jetu, do kishte ba gjarat bukra, me siguri. Keni bërë në njërë asaj dedikim të veçant për dëshurin të uaj? Base një pjesë në piano, ba një mandë? Po. Qëfarë? Një pjesë për piano. Atëherë kam bërë shumë gjarat tila. Edhe për shoqët, e shokët e liceut artistik, po nuk do t'a veqoja edhe Tatjana në grunë time. E kompozuat e nkas për të? Po. Po është pjesë pianistike, nuk është me... Nuk është këngë, po, e kuptaj. Sepse muzika pa tekst ka një hapsirë shumë matë madhe e emocionale, se kur teksti e detyron të mëndosh fjalet që thohen. Do të mbyllim duke ju falenderuar sërish, por me një poezi. Me një poezi në fakt që me sa di është një autor që ju pëlqen shumë, Dritëroa Golli. Ashtë e ilodhi. Ashtë është poet direkt. I drejt për drejt. T'ju lexoj dy vargje të ti, që besoj janë shumë domethënëse. Njerëz plot në për dyqane, njerëz plot në gjdo qosh. Njerëz plot në për urbane, bota plot me njerëz bosh. E di për mëndës. E parë, që është shkrujt, është shkrujt mi vargjët e Dritëroa Gullit.
Unë mendoj që keni ende për të thënë shumë dhe faleminderit që ishit sot në studion e Seluan Topi. Një duar tregtie për të madhin profesor Robert Radoja. Faleminderit, faleminderit shumë. Ishte shumë mesi, faleminderit. Jo, në asnjë mënyrë, në asnjë mënyrë. E përcjellim me një duar trokitje të fortë dhe përcjellim Robert Radoja. Ne shkojmë në publicitet. Është një zonjë femër, një diva, si që shef, si që prezenton vetin stage është dhe ajo. Të duket, më bëj një krasim, Rihanna, Beyoncé, më thotë femra që do ta martosh të duket Beyoncé dhe femra që do të kalosh një natë duket Rihanna. Më kupton? Ajo është edhe në qëndrimin e jetës normale. Pa krasim, Rihanna dhe Beyoncé. Ja të kemi rikthyer në këtë pjesë të fundit për sot në Seluan Topi, do të ndalemi tek një tjetër personazh që besoj do na sjellë emocione të tjera. Nuk e di nëse kur ai ishte 15-16 vjeç dhe vendosi të arratiset dhe të largohet nga Shqipëria, doja kishte marrë mendja që do të bëj kaq i famshëm dhe do të mund të punonte me emrat më big të muzikës botërore. Dikur model, djali i gjatë dhe i bukur nga Tropoja, sot vjen të rrëfejë jetën e tij. Alisu Aliaj. Mirëseerdhe. Mendova se po bëra një sfilat mode. Edhe un fakt prisja që të bëje pak modelingun. U riktheva deja vu dhe një, riktheve kujtimet. Me që u riktheve te kujtimet. Se kur bën fam jashtë këtej në Shqipëri nuk e besojnë kaq kollaj, domethënë, po është punë e madhe natyrisht. Po çfarë është thjesht një model i suksesshëm? Dgjoj, fama është thjesht një punë, pamarsisht çfarë punë bën apo s'bën, punë ndërtim apo je model apo je këngëtar, është një punë, pamarsisht se quhet fam, por nuk ka, nuk kemi suksesi arrihet me punë, nuk arrihet duke treguar njerëz se kam arritur sukses. Sot tregon historia. E të gjithë aty njerëz që kanë pasur sukses, nuk do të thotë ku arrit suksesi, po si e manaxhon suksesin këtij. Emri, çfarë të veçantë ke ti Alessio, që je vetëm shqiptar që ke dalë në kopertinën e Men's Health? Jam i gjatë. Më dhe kjo, që i gjatë si skutohet. Asë nuk e kam lonë punën, mbas dore gjithmonë, ato që kam dashtë të arrija kam arrit, e vetë mjë mënyrë që mund ndalonë të më të këtë qenë shëndeti. Shëndetin e kam pasë mirë deri tani, faleminderit Zotit, dhe çdo gjë që kam dashtë të arrit, ato që kam dashtë të arrit, se ka gjëra njëtë më arrit më shumë, e kam arritur. Ja ke arritur. Me punë. Me punë, me shumë punë, madje, të ftoj të ulesh. Komplimenta për lukun, po ato syze do t'i mbash gjatë gjithkohës? Kur duash ti heq? A bëmi po heq tani se të lasim. Sepse ishte çik dritë prandaj. Jo, po duam të të shohim dhe syt. Patjetër. Se ato ngjallin gjithë emocionin dhe thonë më ndo të soul, kështu që transmetojnë emocion. Transmetojnë emocionin. Shohim pak klipin që kemi përgatitur për ty. Alessio Aliaj, një personazh modern, i ndjeshëm, por edhe kontrovers. Me kate apo haram o gjona, jetë përgjithshme çdo gjë që bëjmë, për fut 80% gjona në haram, s'ka përgjithsa përfet. Alessio është një shqiptar i famshëm në botë, e ka qarë vetë rrugën e suksesit dhe sa fort punon, aq fort edhe mund të kritikoj, sepse ai nuk ta përton, ti thot gjëra troq. Nga njërë, talentis nuk ndihmon. Më kupton? Duhet të kesh kurajë të bësh gjërat një dhe nga prandaj i bëm të dy afër njëri tjetrit, njëri 2 vjet, tjetri 1 vjet. Rriten dhe si shok. Teddy e Baby. Për të në momentin pastaj bëhet shok me gjithë. Të tërë kemi parë në të njëjtin nivel me David Guetta, Avicii, Martin Garrix, por ne duam më shumë Alession sepse ai ka ndërdije gjakun e shqiptarit dhe në zemër shqiponjën me flamur. Do të më mundosh të kaloj mirë, ti vi gastar. Alessio është menaxheri i VIP-ave. Ai bën të famshëm, i promovon dhe jo amblet. Ja u bën 8-2. Sot Alessio te Seluan Topi ken nga jamban, do thuar sekrete që nuk i di njëri. I përgatitur besoj, për të thënë sekrete që nuk i di njëri. Ku janë sekrete, do thot që janë sekrete, varet se qa sekrete që të flasim. Sekrete të punës nuk janë sekrete, se janë të qa gjëra se duhet i thuash.
Çdo person jet ka sekrete. Nuk do flasim shumë për punën, do flasim për jetën tënde. Okay. Ti ke lindur në Tropoj apo jo? Kam lindur po në Tropoj, e kemi. Si e mban mend fëmirin, edhe kur e krahason për shkakun me fëmirin e fëmijëve të tu? Wow. Fëmiria sot më është një gjë komplet ndryshe me tonë. Sot është teknologjia ndryshe. Ne edhe televizor kemi pas, shkonim një herë në javë te komshit me pa televizor, më kupton se jeta jon. Jemi çik me moshuar 47, kështu që më mend edhe kohën e komunizmit. Kështu që s'ka lidhje fare. Mund të kemi qenë edhe ndoshta jo as zgjuar se janë sot, sepse kemi qenë çik më të prapametin në shumë gjëra. Por besoj që shoqëria ato vite ka qenë më mirë se ç'është sot. Po familjen tënde, si do ta përshkruaje? Jo, familjen tëmë përshkruaj është me vuajtje sepse prindit kanë qenë ndarë me vite. Janë ndarë kur ti ke qenë 6 vjeç apo jo? 6 po. Si e ke përjetuar? E mban mend? Mban mend shumë gjëra. Gjëra që duhet t'i flas kanë, po. Ndodhin të gjëra në jetë. Ç'a ti bësh? Duhet më shiku për para. Kam qenë pasaj si person i familje, se kur je mashkull, e ditë gjithmonë që në Shqipëri, këto i kemi, që i përjeton me vuajtje, dëvojnë më të fort njët. Nështë shumë andrë që ke pas, si ke realizuar, sepse, nështë ma andrë njëme ka qenë, ti jemi një sportist futbolist, se më ka qenë klasë futbole të vite. E se kam ndjekur do të një tali, se do punoja edhe dy punë, edhe të luaj futboll, e të dyja si boja. Do të ndihmoje familjen? Do të ndihmoje familjen, normal. Pavarësisht kushteve apo situatës që është, nuk ka qenë lehtë, siç për shumë emigrantë shqiptarë që nuk jam i vetmi. Pas ndarjes ka munguar babai. Ka qenë ka munguar sepse s'ka qenë pjesë. Por ti ja ke dalë ti bësh bashkë ama. Po e pata mbledh dy familjet bashkë. Mo kur bëra 30 vjet i vendosa ta bëja në Tiranë, datlinjen time. Edhe s'ka qenë as pak e lehtë për dy familjet. A qenë vështirë, por ja rrita. Fillimi ishte pak si të ishim lënë një varrim, por pastaj u bën si dasëm. Sepse fillimi është i keq kur vazhdon mbrëmja, hapja. Kur thua ja rrita, nën kupton ose ajo që mendoj është që ti fëmijë ke dashur shumë ti shohësh bashkë. O si shdo fëmijë, ta doja të po, nga që ka qenë koha komunizmin, të tjë disi si janë, kanë qenë ato kohët familjet, edhe nuk kanë pas fjalë me njëri, s'kanë folë me njëri tjetën, të unë arrida t'i bashkoja pak, jo që u bonë bashkë po. Pas sa vitesh? 30, më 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 më. Jo, më falë, jo, 24, 24, 24, 24, 24, 24, 24, Vërë 30 vjetë, ojnë për 24 vite. 24 vite. Po, besoj ka qenë emocioni bukur. A që i bukur edhe i... I dhimshëm. I dhimshëm. Por, ja rrita diçka që doja. Ka ndikuar kjo histori familjare të kjeta jote më pas familjare? Në gjo, kur kalo shumë gjoja një jetë, ndikon të këti, sepse... E kalura se ndryshojmë do të. Por du të kesh forcë që ti... Ti ka përcesh. Ti ka përcesh ato. Për ndryshë të ngjeresh mrapa gjithmonë. Ikën 14-15 vjetë që ikën e Italia, po jo. Ke bërë shumë sakrifica atje, me sa di ke përvuar dhe punë të vështira. Po, po, normal, se s'kam dalë direkt bëja moda, po... Po i muzikën që shkam arritë, sështë dhe gjo ka arritë ditë pas dite. Kam punu punë shtira, kam punu ndaja gazetat, nga ora 12:00 dhe 6:00 mjesit. U mundoja me punu ndërtim, aqë sa kisha mundësit, sepse edhe i vogël kam qenë, am guptonë. Genjeja për moshën time, sepse do genjeja ato vite. Se ndryshe, së të lejonin punojnë. Gjera që i bënë kërë jeni së person se vajeve, se lëvartë, am guptonë që duhet me i gjithë, me i morë gjonat vetë njëtë, am guptonë, duhet luftosh për atë, duha vetë. Këtë jetë nga njëtë duhet kesh më shumë gudzim se të kesh një talent, am guptonë, kur të kesh gudzim më arrinë shdo vend. Dhe i kam pas që kur kam qenë një vogën, nga që s'kam pas një person tjetër që mi jep dot. Si ndodhi që ju fute më pas rrugës modelingut? Ka nërë komplet rastisht. Ne, të rego. Rastisht, ti eshtë ullën tavolin me një grupë shokësh, dhe ishin dy tipa din and then, disë kërë që kanë emërë në mëdhajë, dhe ata sa kanë pa vazhduhe
modën, ato karrierën e tyre për si stilista. Edhe thot, wow, në pëlqen, thot, këtë quni, thot, për me bëj servis fotografik. Unë dhja nga trupoja, në atë parë, një karakter pak të pështirë, thash, mos. A, dhe tani, që do më gjesin mund atë kohë, kur ka qenë e pështirën e, më thonë... Vinë të turpë, po thua? Po, vinë të turpë, se ne nuk kemi pas rëpër të jetë mirë, se sot din tali kemi që kemi të mirë, më kuptonë, ato vide se kemi pas shumë të mirë, si shqiptarë me të ndrejtën. E më e dinë shumë emigranë si puna ime. A që kanë qenë vite 90, nuk ka qenë shumë e letë. Po, jo se the, unë vija nga tropoja, se si mu duk të bëja fotografi. Nuk kisha konfidencë vetë vetën me tonë drejten. Unë nuk e shive vetë vetën, se mund të më shikon të diku si qënë atraktiva, apo si qënë i bukra, apo me trup. Unë me ndërë gjithmonë, jetë e kisha atë mendimin tim një emigrant, që se vlesëra vetën fara. Më kuptonë se nuk kam pas kod vlesëra vetë vetën. Nuk del koha. Më kuptonë? Dhe unë në të moment e refuzohet, thash jo. Në moment sa shkoj këshpia, thash vedi, po qatë dreshin nga që kom gullin këta, qatë shofin, një shka që se shofun. Nuk besoj që kishe bërë akoma këtë loj trupi. Jo, si kjo është më vonë. Këta e kam po më vonë. Kjo është më vonë. S'kam pasat tatuajët. Kjo është bërë iska për Gjorgj Armanin. Po, gjënët buka që kujtojnë, thash e kalua ngellet për mirë, për keshë ngellet të këti gjithmonë. Në Itali nuk ndryshoj vetëm jeta jote falë modelingut, pra se ju futë e rrugës modelingut, po ndryshoj dhe emri jytë, base pak e din që emri jytë i vërtet është Afrim. Afrim. E din shumë njës, po e ndryshoj nga që thash, më lindi, ato vite ka qenë pak e qudishme me gjithë një emrë artë, jam kupton se flasim para 20... Po, Alesja nuk është i rastishëm si emrë. Ja, një miku ime ka pasat emrë dhe pat një aksidenta, e vdicë, e më kam pas shumë shokë. Edhe, kur mdodhi kjo gjë, mu thash, se s'mor të marrë emrin Alesjo, thash edhe, e që pak kompleksin, thash edhe, thëmë drejtën, Afrim nuk shkon, thash, kur del për modë, aty nuk del për Afrim, thash, mu me t'jap një emrin Alesjo. Edhe e bëra me gjithë qef, më kupton. Po, ka që shok e kishe? Po, e kam pas shumë shok. E kam pas shumë shok. Që zgjodha emrin e ti? Po, më ka pas një mu shumë ato ko, po. Ka pas një mu shumë ko. Është një mënyrë edhe për ta, se duke që se do mbash gjithë jetën e emrën e ti, si për ta mbajtur atë gjallë, më duket. Ore, ka qenë një shoqërie veçanë, sepse kam pas një ofë ca rëthana që nështë ta kisha nevojë, dhe aqë sa ka pas punësia, ka qenë një afert me mu, më ka pas një mu shumë, edhe unë da shpejt nga jetë, nuk, të thomë, i ka jetë akto. Gjari që t'ka besoj gjithësit ka prekur? Të prek shumë. Në njës duhet i kujtoj. Tjep edhe forcë. Keshë titur më pas si model falë punës natyrisht. Nuk e di, kam përshtu bjen gjitha ndenë në gjithdo të sept të globit, në Afrikë, në Azi. Por amas gjodhe të fluturosh drejtë Australisë. Të qoj dashuria ati, apo jo? Po. Një model atë kohë, kur... Isha në Itali, unë njoftëm edhe lindi, unë thash, do i këthë në Australi, thash, o mi e do vidhën, se me ndova që Australi ishte... Ishte afer. Ishte afer. E vendosa, ku shkova ndaj ato mënyrat e mija si ato ko, përfundova në Sydney, shkoj. Ka shumë i dashuruar ishe pasaj? Të betohem, isha dhe qik i lodhër me Italinë, dhe ma shumë se i dashuruar, ma të isha dhe qik i lodhër, kisha i afekcion, po ja që ja, me tonë i dashuruar, ato vite kishim një fillin, po jo mund të pëmë ty që ka qenë dashuria jetesime, por që arrit aty. Kër arrit aty, më pëlqiu si dhe me të thëmë drejten, se kisha mënduar larkësin fare, dhe ngella aty. Dhe gjithë jetë avion të vazhdoj aty? Ngella aty 23 vjetë, që jam tani i bje nga 2000 dhe i tani 23 vjetë. 23 vjetë në Australi. Nga modelingu, kalon në botën e muzikës, ti hyre në studio me base këngën më të famshme të DJ-it Avicii, që në 2018-ën i dha fund jetës. Kjo ka, para si të arrijat Avicii, ka qenë rrugë gjatë, po. Lindi rasisht, nga që unë boja shumë me vendë, ku isha si model, dhe unë njofa me shumë personajsh të muzikës, në Australi, dhe më thanë, me kalimin e kosë, me që e kesi si një karakter shumë të mirë, dhe je people's person, që je një person njëzve, pse nuk e bënë si punë këtë gjohë, të organizosh aftë pare për njëzë të famshëm. Si
siç lindi muzika. Dhe unë aty vazhdova, vazhdova. Vishin këngëtarët nga Amerika, një fëmijë njëra, një fëmijë tjetër, një fëmijë njëra, kështu arritën nga këtu, arritën lartë, gjithmonë është, për kisha një qëndrim më të largë, më kupton, më shumë, kisha një gjë me menjen time ta bëja më me punë të gjatë, jo si moda, se moda vazhdon deri në një moment pastaj hiken, më kupton? Dhe ku arritet te tim, te Avicii. Të përmendë Avicin sepse është e vërtet që të pati propozuar të bësh e DJ-i ti i parë. Dhe ti sot e ke peng që se pranove. Po, kam peng, vetëm një gjë që kur keni gjë që të ngjelet peng, kemi qenë pas këmë duke në Miami, për sa më më s'ka punë, për Ultra Music Festival, dhe duke në jetë ke dhoma e ti që ishëm të hotel, këtë ka pas fiksima kitarën, edhe i bin të përqef. Alesi, kam një mëndim për të vizosh, po tim, që s'bosh, tha DJ, tha tjap, unë të bëjt a setin, tha, dhe ti, tha, dil, tha, 20 minuta para, tha, dhe, luaj për mua, tha, e, lehat, pa, më kam onë, tha, s'ka qenë, më duke, kam qenë 35-36 se my man. Thash, nga ikë më kohë atin për këtë gjëmë, për jo, thashe se muzika s'ka mosh, tha, besom, tha. Funja funja, në qofë se e shef, thashe njerëzit në nuk kërcejnë të me muzikën, ta dhe hiqe bluzën, tha. Dhe dhe, thashe pasaj shef, thashe gjithat. Shiko, unë e thashe në fillim, sot ja ke dalë të punosh me emra big, t'ja flasë nga muzika ndërkomtare, Beyoncé, Usher, Justin Bieber, ne i pam disa, Icon, Drake. Na thujnë dhe një të veçantë është një so infamer, një diva, si që shef, si që prezentojnë vetin stage është dhe ajo. Të duket, më të bëj një krasim, Rihanna, Beyoncé, më të fema që do të martosh të duket Beyoncé, dhe fema që do të kalosh një natë duket Rihanna, më kupton? Ajo është edhe në qëndrimin e jetës normale. Par krasimi, Rihanna dhe Beyoncé. Kështu që? Justin Bieber. Unë një fë, si që shef atë që kërë qenë i vogël, kam po tre koncerte me këtë person, që kur ka ardherë në fund që pasaj anulloj datat për problemet ti që kështë në gjak. Janë të veçantë, janë të vështirë me rëshme ta. Të vështirë? Të vështirë. Zdo artist është i vështirë. Të ka njës, dhe më të. Të ka njës. Zdo artist nuk është i leqë që të me rëshme ta. Icon nuk besoj që është këshumë, se të ka falenderuar dhe publikisht. Icon është zëtri që unë, të bëtomi shte, ka qenë hera parë që kam punu, më ka ngellë shumë, edhe Ash është i njëti. Ed Sheeran është i... Ed Sheeran. Falpunës tënde, emra ndërkaq big të muzikës shqiptare dhe muzika shqiptare ka shkuar në Australi. Po, i kam. Ledri Vullaj, Noizi, DJ Sardi, Elvana Gjata, Nora Istrefi. Kemi dikë që ka folur publikisht për të. Bëhet shumë qefi që të ke arritur në fushën tënde si agent, koncertesh, menager, organizues në Australi. Gjë që është shumë e vështirë, po gjithmonë me zemër dhe me mendje ke qenë në Shqipëri dhe gjithmonë ke dashur që të bësh diçka shumë të bukur dhe edhe në Shqipëri. Dhe unë i di planet e tua dhe shpresoj që ti të realizosh sa më shpejt. Soni Malaj. Po. Faleminderit Soni, po kam ndihmuar për kongën që ka fituar Top Festin. Kanë kaluar ca vite. Alesio Aliaj, falimderi që ishe sot në program. Suksese në çdo projekt të ardhshëm. Alesio Aliaj! Falimderit. E përcjellim Alesio dhe mbyllim aty bashkë emisionin për sot. Falimderi që na keni ndjekur, rishihemi kështu në ardhshme.